Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Euronews Albania, është takimi i së shtunës me review, ora është 20:00 dhe ne jemi gati që të diskutojmë sot për një nga ngjarjet e aktualitetit, edhe sot do t'i referohemi aktualitetit 24 orëve të fundit, duke marrë parasysh lëvizjen e fundit që është bërë nga SPAK-u në lidhje me dosjen e sterilizimit. Tashmë ka një akuzë zyrtare për ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj dhe për të është marrë edhe një mas nga prokuroria e posaçme. Të gjitha detajet edhe diskutimin mbi këtë dosje dhe mbi pikën në të cilën ajo ka arritur me vendimin e sotëm, paktën me vendimin e SPAK-u, do t'i diskutojmë pas sigles me të ftuarit në studio.